Përshëndetje, të nderuar prindër. Jemi në përfundim të javës së tretë të shkollës dhe po vazhdojmë me konsultimet çdo mëngjes për t'i qëndruar pranë të gjithë fëmijëve, kryesisht fëmijëve të klasave të para. Kush janë problematikat që po shikojmë? Siç e kemi thënë dhe më përpara, me një pjesë të fëmijëve situata është emergjente. Sepse kemi stereotipin e fëmijëve të cilët akoma nuk pranojnë të shkojnë në shkollë. Por, siç e kemi thënë dhe më përpara, problemi jeni ju, së pari. Fëmija duhet të ndjekë rregullisht ciklin çerdhe, kopsht dhe parashkollor, duhet ta ketë ndjekur në mënyrë që të jetë filtruar e gjithë ngarkesa emocionale dhe ngarkesa pedagogjike për t'u përballur më pas me klasën e parë. Të nderuar prindër, shkolla është shkollë. Shkolla është institucion dhe institucionet kanë detyra, të drejta, përgjegjësi. Duhet që fëmijët të mësohen, duhet që fëmijët të mësohen me detyrat dhe me përgjegjësitë. Nuk është koha për t'i llastuar. Bëhen shumë gabime dhe i shohim çdo mëngjes tek dera e shkollës. Gabimi i parë, fëmija duhet të njihet me konceptin orar. Shkolla ka orar, fëmija duhet të jetë në shkollë përpara orës 8. Në orën 8 fillon mësimi. Shohim akoma fëmijë që vijnë pas orës 8 dhe vijnë duke qarë, vijnë duke qarë dhe prindrit gabojnë, gabojnë dhe i thonë, në qoftë se po qan, hajde të qetësohemi pak te lokali, hajde të hamë një çokollatë, apo do të vijë të të marri herët babi, mami, tezja, halla, xhaja. Jo, të nderuar prindër, fëmijët duhet t'i mësojmë. Fëmijët nuk duhet t'i llastojmë, duhet t'i mësojmë. Shkolla ka rregulla, detyra e fëmijës është shkolla, duhet të ndjekim shkollën. Flisni me fëmijët, uljani ngarkesën emocionale, uljani ngarkesën pedagogjike, por prindëroni, dëgjoni mësuesit. Mos i premtoni fëmijëve që do t'i merrni herët në, dhe më pas nuk e zbatoni. Mos i premtoni fëmijëve që do ta marrë gjyshja apo dadoja. Gjyshja, dadoja, me të respektin nuk e zëvendësojnë dot shkollën, nuk e zëvendësojnë dot institucionin, nuk e zëvendësojnë dot disiplinën. Fëmija duhet mësohet që ka një kohë për argëtim, ka një kohë për studim. Të nderuar prindër, duhet të ndiqni parimin më jep të të jap, zbato të të zbatoj, plotëso të të plotësoj. Do të thotë, fëmija duhet të jetë i përgatitur emocionalisht dhe psikoemocionalisht për t'u përballur me atë që e pret. Nuk ka më kohë, ka kaluar java e tretë e shkollës. Fëmija duhet mësohet që shkolla do të bëhet. Shkolla është detyrim për t'u bërë një qytetar i mirë. Duhet të mësohemi që ka një disiplinë dhe ka një orar. Duhet të çohemi në mëngjes, duhet përgatitemi për të ardhur në shkollë, do të ndjekim mësimin për të gjithë ata që e kanë regjistruar në programin After School. Gabimi më i madh që bëhet është që vijnë gjysher, teze, xhaja, halla ke dera apo fëmijëve i, pra, i premtohet një mundësi tjetër, të nderuar prindër, është luftë terreni në thonjza, që do të thotë prindi dhe fëmija. Fëmija kërkon të plotësojë terren. Askush nuk do t'i bëjë detyrat, ndaj duhet t'i mësojmë. Duhet t'i mësojmë që përgjegjësia dhe detyra e fëmijëve janë detyrat. Siç e thash, problemi fillon nga ju. Le të bashkëpunojmë të gjithë bashkë për të bërë më të mirët, në radhë të parë për qytetarin e nesërm, për fëmijët tanë. Ju rikujtoj që po vazhdojmë me regjistrimet për ciklin çerdhe, kopsht, parashkollor, programin e studimit passhkollor, kurset profesionale, gjuhët e huaja, informatikë, arte, sporte me radhë. Jemi krahu juaj, jemi Time Center. Ju mirëpresim.